More të cilës i besoni ju? Ka të mbeti se nuk kam hecë shpirti mu të kë emërtimi e pozita. Unë kom boj pozita jashtë të kënështë të nëndësishme në përbut. Unë i morë me ndimu vendit tam me dalë prej loqit ku është futur e ku kemi thënë se është futur përshka krimit e korupcionit politik dhe tranzicionit së tërzgjotur. Qëfar ka ndodhur? Ka ndodhë pikërisht e kundërta. Jemi bo institucionet që vendosin lullet varëve gjatë gjithë kohës orkestrohet me Facebook dhe veprime tjera përplasët me çdo kë në bashkësin ndërkombëtare duke mos arrit as një sukses të vetëm. Sepse as liberalizimi i vizave nuk është suksesi i kësaj qeverie. Okay. Të gjitha kushtet ishin mbushur përmbushur në të kaluarën. U bë shpërblim për pranimin e marrëveshjes së Brukselit dhe Orit. Pik. Këtu ka përfundu kontributi i kësaj qeverie për liberalizim të vizave. Do thotë, nuk ka hatër mbetje. Absolutisht nuk ka. Sikur të ishin punët e mira, sigurisht që do të aplaudoja. Ku janë punët e mira? Cila arterie e rrugëve është kryesore? Kjo për Pudejev, ajo për Gjakov, kjo për Gjilan? Rruga për Mitrovicë. Rruga për Mitrovicë. rruga rajonale prej Prishtinës për Lipjan, që 4 vite është e zhveshur aty. Do të thotë, nuk kemi një projekt vetëm e pat statistikat për vendet më të varfëra, për të ardhurat për kokë të banorit. Jemi në basë Ukrajinës, me Moldavinë, në të njëjtën situatë. Edhe kjo të ju falenderu diasporës tonë që sjellë fund dhe pa fund këtu, sepse për zhvillim ekonomik këtu nuk bëhet fjalë, fare. Do të thotë, dëshprimi nuk ka të bëjë fare me emrat përveçëm, ka të bëjë me fenomenin e një centralizimi të vendimarrjes e cila realisht edhe atë pak sektor privat, edhe ato biznese pak të sukseshme që ishin kriju, janë godit mënyrë të pamshirshme duke kriju një sistem të byrokracisë të pafundme. Jo shkërkuar edhe ju pra zotja Abazën që të merrni këto lloj vendimesh nga eksponent të tillë? Po patjetër që janë është kërkuar, me largu njerëz prej pune, të cilët realisht vetëm se s'kan qenë vijën edhe dëgjueshmërinë dhe Jona Mihajlit, që se kom pranu, absolutisht se kom pranu, edhe nuk e pranoj. Unë kam heq koka të njerëzve në kuptimin, kam heq prej punës, koka të larta në institucione, sepse ashtu ka qenë detyra e vendos kryeministrit, po kam heq për shkak të veprimeve kundër ligjore që kanë bërë, dhe dëmtimit buxhetit të Kosovës ose interesit të Kosovës, po asnjë edhe një referend nuk e heq nga puna në mënyrë të padrejtë. Asnjë edhe referend më të ulë nuk e heq nga puna nëse ai apo ajo nuk e meriton bazë përshkrimit vendet punës, e përkundrazi kur ata janë njerëz të suksesshëm në punën e tyre, por që kanë qëlluar të mos jenë të majtë, mos të besojnë atë çfarë beson Dejona Mihajli. Do thotë, kjo formë e veprimit është përveç se është jo profesionale, është përsëritje e diskriminimit dhe diferencimit politik ndaj njerëzve, që natyrisht që s'kam pranuar. Dhe zë bazë, më shenë se jam në intervistë për herë parë me ju këtu në studio PPS, historia e Veriut mund konsiderohet një lloj suksesi? Cila histori? E tëra, pra prej se kur është kurti në pështet. Keni fjallën kjo, tani, shqipë qëfar ka ndodhur këtu? Pra po thëmë, se nëse analizojmë politikën prej aspektit emocional, i marrin flamurat, i ngrisin, bombin e me dhe në Spahiju, edhe thëmë, kemi kry këtë punë. Problemi është që Serbia... Ka të drejtën, pra, ne gjithë flasës. Jo, jo, po unë, natyrisht që e kohë, në balafaqona me të, po nuk mendoj që të simbolika du të mbetemi. Ne du të kthejmi të përmbajtja. Me qëllim e përmenda në Nezmedin Spajin, se ai po mendon që unë ngrit flamuri i Kosovës në veri, u bë kombi kosovar. Jo, neve të unë ashkatru substanca të qenurit shtet. Andaj nuk duhet të trullosim në një farforme publikun me idene simbolikav, duhet të këthemi të përmbajtja. Pse Serbia ka leju një gjithë të tilë që të bëhë? Është pikrisht për të këthy tavolinën e Kosovës ku drejt bashkësisë ndërkombëtare. Është duke ndërtu Serbia të e leju në një farforme depërtimin tonë në veri, është duke ndërtu në anën tjetër një proces i cili e bind bashkësi ndërkombëtare, përfshi edhe këshillin e sigurimit, se ne jemi duke bërë në idene e konceptuar nga Serbia, se ne jemi duke bërë zvoglim të hapsirës e eksistencës së minoritetit sërbë në veri.